konstatimi? Jemi në fazën e demontimit të farsës zgjedhore. Pra, për gjithë ata që po na ndjekin, të jemi të qartë me njerëzit. Nuk ka patur zgjedhje në 11 maj në Shqipëri. As votime madje, ka patur një farsë zgjedhore dhe një farsë si e tillë për herë do të çmontohet, do të demaskohet për qytetarët, sepse është një farsë. Nuk ka qytetar që nuk e kupton. Ajo çka ne po flisim para pak se të hynim në transmetim live. Ajo çka më bën përshtypje këtë radhë, është që kudo ku shkon gjithë bien dakord që kjo ka qenë farsë, nuk kanë qenë zgjedhje. Tu të gjithë e dinë që është vjedhur vota, të gjithë bien dakord që është përdorur krimi, të gjithë bien dakord që janë manipuluar zgjedhjet, por gjithë bien dakord që më kështu ka përfunduar Shqipëria sot. Të ke një kryeministër që nga dita djeshme ka një nickname shumë të bukur, Edi Pojës, tashmë ke një kryeministër që është kryeministër peng i bandave, i krimit organizuar. Ke një kryeministër që është për turp sot në 2025 në shteti shqiptar, përfaqësohet nga një njeri i lidhur kryekput me krimin organizuar, me kartelet e drogës, me trafikantët e drogës, dhe aq më tepër më vjen keq sot që flasim që edhe nëse kam qenë ndonjëherë le të themi konstruktiv në raport me Spakun, ajo që kemi parë në 48 orët e fundit, me aksionin e bandës Pojës në troplimve në Durrës, ku kanë ardhur urdhra arrestet nga antimafia italiane, kanë ardhur kërkesat që në shkurt për të arrestuar antarët e kësaj bande, dhe është vetmja bandë që nuk arrestohet kreu i bandës, pra gjithë e dinë. Ndërkohë Spaku ka vepruar pas zgjedhjeve, me regji komplet kuptohet e Edi Ramës, janë lejuar. Nëse quhet që ka vepruar. Nëse quhet që po ka të detyruar praktikisht persona më të rëndësishëm nuk janë të sforcuar, kanë detyruar të bëjnë një show